Të ikin nga vendi duan jo pak, por gjysma e shqiptarve, raporton Barometri Ballkanit, dhe kryetari opozitës Lulzim Basha deklaroi se ky numër është dyfishuar në 4 vitet e fundit. Kreu demokrat shkëputi ekonominë si motivin kryesor për se vendi po bëhet i pajetueshëm për qytetarët, siç sondazhi Barometrit përcjell. Barometri konfirmon se 39% e bashkëqytetarëve tan nuk paguajnë dot faturën e ujit dhe dritave. 43%, po thuajse gjysma e shqiptarëve, nuk përballojnë dot ngrohjen e shtëpive. 30% nuk paguajnë dot kostet e huas. 30% nuk përballojnë dot blerjen e ushqimeve bazë. Edhe më të zymtë parashikon gjendjen për vitin që vjen për shkak të shtrejtimit më tej të kostos së jetesës. Për shkak të rritjes së pritshme të çmimeve të konsumit, sepse Edi Rama do të fusë biznes në vogël në skemën e pagesës së TVSH-s. Partia Demokratike do të angazhohet me propozime konkrete në rrafshin ekonomik. Partia Demokratike do të luftoj fort kundër marrëzis, çmenduris të rritjes TVSH-s. Ne do të paraqesim propozimin ton për ta frenuar këtë çmenduri që do të çojë në rritjen e çmimeve të konsumit dhe rënjen e të ardhurave buxhetore. Sipas Bashës, kjo ndodh sepse Rama nuk ka asnjë raport llogaridhënie me qytetarët, por me Krimin, sepse ka ardhur në pushtet me votë të blerë pa program dhe një lajm për ngjarjet e Elbasanit. Të dyshuarit kryesor që kanë qenë makinën e blinduar që përplasi policin në Elbasan, me ndimin e policisë së korruptuar të Tiranës, janë larguar nga vendi dhe sot gjenden në një vend antar të Bashkimit Evropian. Betejë kundër Krimit dhe për votën e lirë do të vijojë, theksoi kreu i opozitës. Vota e lirë do ta kishte shpëtuar vendin nga gremina pas keqeverisjes 4 vjeçare. Vota e lirë prapse prap është e vetmja që mund ta shpëtojë vendin. Ai tha se kjo është e vetmja mënyrë që qytetarët të kenë një qeveri që u përgjigjet e të mos mendojnë emigrimin si shpëtimin e tyre të vetëm.